Tuesday, jakujemi, edhe sot me Easter Tuesday, edhe unë sot nuk e kom hap këtu heq, përshka këse është vrant jashtë dhe nuk e kom hap heq, kështu që e kom luan të mbyllur, sot të t'ju tregoj se si e kom bo, si e kom bo dekorimin dhe me këtë Easter Tuesday, po mbarojmë edhe videot këtu një herë për një herë dhe pasaj të shohim në maj, se si do t'jemi, qka do t'jemi, apo ndryshon diçka, apo do alim do një nga karantina, apo edhe kështut me radhë. Kështu që sa i përket këtu në kështut dhe të shohim se si do t'jet edhe kjo video dhe muaji tjetër. Nina, na, nina, na. Ja ku është këtu, ku e kom bu dhe e kom vendus këtu, një një dekor kështu, shumë bukur dhe shumë mirë, kom vendusën këtu, dhe shiko se sa bukur po duket me këtë të rej këtu të cilët e kom vendus dhe shumë super shumë mirë. Okej, këtu shiko se si e kam bërë kështu, fantastike, e kom vendusën Santa Maria di Guadalupe, me këtu, e kom vendusën këtu, tulipan, i kom vendos qirion me këto dhe lullën edhe qëto e kom vendos shtë si dhe këtë mbulesën e barë këto dhe po duket fantastike bukur shumë qëto i kom largu të qitha e kom vendos vetëm qitë lullë këto bukur shumë këto lartë e kom vetëm qito asë që shtot dhe fantastike po duket mirë kurse këto e kom vendos këtë lullën këto dhe asë gjë tjetër kështët dhe tani po vazhdojmë këtu e kom vendusën këtë mbulis të bardhë këtu lampën këtu një piktur të bukur fantastikit të mirë black jo white roses këtu Santa Maria kuori mankolata këtu dhe kështët e kom vendusën si dhe ja kom vendusën këtë pijotën këtu bukur shumë e cila po duket fantastike për e këtu qëtu e kom vendusën qëto acela është e bukur e mirë këtu, si dhe në këtë pjesën tjetër këtu e kom vendosën këtë mbulesën këtu përsëri e kom vendosën një grini të gjelbër këtu përsëri tulipan qirion, këtu të bukur këtu dyja dhe këtu me këtu bukur fantastike qëto e kom vendosën këtu si dhe këtu i kam vendosur bukur mirë përin, si dhe qëto e kom vendosën qështë dhe bukur këtu lullet fantastike përin dhe shumë mirë këtu këndi kam vendosur këto Happy Halloween të cilën shiko ku ka bukur shtët ku ka zhyt oke, nëse një këmik bukur shumë qëto qështët shtët dhe qëto bukur këtu nuk kam vendosën asgjë edhe vetëm këtu si dhe kjo këtu është e bukur kështu qështët kështu që kjo është pra e tëra saj përket njëherë sa kom dekoru ja shiko ku i kemi marrë dhe një alua vera këtu dhe shiko se sa e vogë në këtë asin e kafës këtu e kam pru dhe duhet me vendos qëto shiko se kjo e bukur e mirë duhet me largu këto edhe me vendos të kurse këtu i kemi nane edhe asi mend dhe që të kam fillu me dal tani dhe bukur shumë kështu alua vera menta dhe qëtu kemi disa lullet të bukurat të cilat kam fapën dhe jam duke përmisuar kështu të shumë bukur si dhe kjo këtu tulipan dhe disa nga këta tulipanet këtu kam filluat për me hapën edhe na i dit edhe hapin që të gjitha këtu shiko se sa është të vrëndë dhe është si duke dhe të pjenë shiu dhe rrëtë e ka nërëtë dhe shikom jemi këtu tani në balkon jem ullën edhe këtu dhe pëtoj me pi kafe pëtoj me marë pak arë të poster të gojës kështësut dhe të shumë se si se sa të bukura dylloj lullesh këtët me të bardha edhe këtu si të pembe vjotës edhe fantastike shumë bukur si dhe shiko koha se si është këto sot e gjithë kështët këtu dhe
kushtet. Më duhet të rikoj dhe njëherë që të lullet që të. Shka se sa të bukura. Shumë të mira. Wow. Ja, ku filloj shio tani këtu. Edhe të shohim se sa. Po bjen, apo bjen hiqa, apo bjen vetëm pak. Për momentin është duke rënë. Dhe është shumë vërrant. Që të shohim se. Sa do të bjen. Në shio sot, e vërëndësi dhe era po fri, dhe po bjen shi. Kështë që sot e kemi të vranët ku ftoft, cool! Pra është edhe tëra sa i përket edhe e kësaj video, gjithë ju që përqeni video e mija, bëni like dhe bëni subscribe, për mi po të gjitha video e mija në Alexander Ermansen. Kështu të pra, tani më do të kemi në pushim që nga nesër, kjo është njerë videoja e fundit, me siguri video e fundit për April, dhe kemi qenë 12 video së bashku në April, 12 në maj, dhe nuk e di sa në shkurt dhe në janar. Kështu që të shohim se si do të vazhdojmë edhe në marq, maj, tani dhe kështu që më përzika i tungë.